dashur bashkëdhetar, mysafirë të nderuar. Në kuadër të ditëve të kulturës shqiptare në Zvicër, Ministria e Diasporës dhe Investimeve Strategjike të Republikës së Kosovës, në bashkëveprim me Shoqërinë Kulturore Artistike Teuta në Lozan të Zvicrës, organizojnë këtë manifestim për të shënuar datën më të veçantë të historisë së kombit shqiptar 28 nëntori. Jemi të poshtë të kremtojmë 28 nëntorin e Gjergj Kastrioti Skënderbeu, i cili në këtë datë të vitit 1443 mori kruje në duart e veta dhe vendosi mbi muret e Kalas flamurin e kuq me shqiponjën dykrenore. Ngjatënimi ndaj Perandorisë Osmane dhe pavarësinë e tokave të Arprit përballë superfuqisë më të madhe të asaj kohe ishin treguesit më të mirë për të vendosur për vendosmërinë e shqiptarëve që të jetojnë të lirë dhe të pavarur në trojet e veta. Fatkeqësisht, pas vdekjes së Gjergj Kastrioti Skënderbeut, lindën përçarje të shumta brenda shqiptarëve dhe në mungesë të një mbështetje adekuate nga Evropa, Perandoria Osmane pushtoi atë dheun tonë. Po shkoqis vetëm një aspekt nga ajo periudhë historike. Pushtimi i tokave të Arprit i hapi mundësinë Perandorisë Osmane që të shtrijë pushtimin e vet në tërë Ballkanin perëndimor, të pushtojë një pjesë të madhe të Perandorisë austro-hungareze dhe të depërtojë në brendin të Austro-Hungarisë dhe të rrethojë Vienën. Atëherë mbretëritë e shenjta të Evropës e kuptuan më mirë gabimin që kishin bërë kur nuk i mbështetën shqiptarët, të cilët për një çerek shekulli ja pamundsuan Perandorisë Osmane depërtimin drejt Evropës. Që nga periudha e lavdishme Gjergj Kastrioti Skënderbeut, data 28 nëntor dhe flamuri i kuq me shqiponjë dykrenore u shndrua në simbol të bashkimit për lirinë e atë dheut. Është 28 nëntor i vitit 1912, kur Ismail Qemali ngriti flamurin ton kombëtar në Vlorë dhe shpalli pavarësinë e Shqipërisë. Në kohën kur shpërbëhej Perandoria Osmane dhe krijoheshin shtetet e reja në Ballkanin perëndimor, fuqitë e Evropës nuk mbështetën kauzën tonë kombëtare, por e lanë në tavolinë për të kënaqur aspiratat grabiqare të fëmijëve tanë. Përkundër sakrificave të mëdha që kishin bërë populli shqiptar për lirinë e vendit, territoret e tij u ndanë dhe u coptuan si është më keq. Kosova dhe territoret e Sanxhakut të Nishit mbetën jashtë shtetit shqiptar, të cilat ja përcaktuan kufit në konferencën e Londrës. U bën edhe shumë sakrifica të reja dhe përjetuam shumë tragjedi kombëtare, derisa erdhi 28 nëntori i ushtrisë shkrimtare të Kosovës dhe komandantit legjendar Adem Jashari. Fal heroizmit të papar të familjes Jasharaj dhe vëmendshmërisë së luftëtarëve të lirisë, bota demokratike u mobilizua për të ndarë gjenocitin serb në Kosovë. Ndërhyrja ushtarake e NATO-s kundër barbarisë serbe ishte ngjarja më e rëndësishme e fundshekulit 20. Kjo ndërhyrje e forcave demokratike perëndimore hapi procesin për përcaktimin final të statutit të Kosovës dhe ky proces u kurorëzua me shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Për të kujtuar të gjithë ata që ranë ndër shekuj në altarin e lirisë, ju ftoj që të nderojmë me një minutë heshtje. Lavdi. Të dashur bashkëdhetar, manifestimet për hir të 28 nëntorit duhet të jenë në funksion të bilancave që duhet bëjmë në raport me situatën e tonë kombëtare. Në këtë nëntor të vitit 2018, nuk mund të mos kujtojmë se, përkundër sakrificave të mëdha që kanë bërë shqiptarët e Luginës së Preshevës, mbetën në administratën serbe dhe sot janë qytetarët më të shtypur dhe më të diskriminuar në Evropë. Në këtë nëntor të vitit 2018, nuk duhet harruar se shqiptarët e Iliridës ende nuk janë arritur të realizojnë të drejtën e tyre dhe se shteti i Maqedonisë aplikon diskriminim më të egër ndaj shqiptarëve. Në këtë nëntor të vitit 2018, duhet të mos harrojmë se rrugtimi jonë për realizimin e plot të aspiratave tona kombëtare nuk ka përfunduar. Rrot 28 nëntori, lavdi të shmorëve të kombit. Shoqëria Kulturore Artistike Teuta për ju sonte ka përgatitur një program të larmishëm artistik, por që në fillim më lejoni të jap fjalën zonjës Rebeka Ruiz, deputete nga Parlamenti Zvicran. Merci, mesdames et messieurs, bonsoir. Pour commencer, évidemment, je tiens à remercier l'association Teuta pour l'invitation à m'exprimer ici aujourd'hui devant vous.
C'est toujours un immense plaisir de pouvoir mieux connaître un pays, une région, sa culture et sa communauté vivant ici à Lausanne et dans le canton de Vaud, et aussi de pouvoir échanger avec vous. Nous fêtions il y a quelques jours, le 28 novembre, les 106 ans de la déclaration d'indépendance de l'Albanie. Et les fêtes nationales ont cela d'intéressant qu'elles permettent de se retrouver autour d'un pays, malgré les particularités, les différences des uns et des autres. Elles doivent aussi permettre de réfléchir quelques instants sur ce qui unit les habitantes et les habitants d'une même patrie, en l'occurrence ici en Suisse. Pour l'Albanie et les albanophones de Suisse, la situation elle est évidemment encore plus singulière vu l'importance de la diaspora albanaise qui est estimée à plus de 200 000 personnes en Suisse et qui constitue, après la communauté italienne, la deuxième communauté de non-suisses qui réside ici dans notre pays. On parle souvent de l'exemple des sportifs albanophones, en particulier ceux de notre équipe nationale de foot, et chaque supporter de la Nati est évidemment ravi de pouvoir compter sur nos joueurs et sur leur inspiration balle au pied, mais il ne faut évidemment pas oublier de rendre hommage à tous les autres membres de votre communauté qui participent jour après jour à la vie de notre pays. La fête nationale albanaise d'aujourd'hui a cela de particulier qu'elle est célébrée ici, en tout cas dans le canton de Vaud, à Lausanne. En même temps, Moussa m'a dit qu'il y avait plein de célébrations un peu partout dans le canton ce week-end. Certains voudraient peut-être y voir un problème, mais moi je crois au contraire que l'intégration, ça ne signifie pas de renier ses origines ou de faire comme si finalement ces origines n'existaient pas. Il faut dire aussi que la Suisse est tout sauf un pays homogène. On a 26 cantons, 4 langues nationales et une dizaine de cultures différentes. Cette diversité, c'est à mon avis une force extrêmement importante pour notre pays. Elle nous pousse à mieux nous comprendre. Même sur un tout petit territoire comme le nôtre, toutes ces origines différentes se rencontrent, dialoguent et vivent ensemble, si on peut dire, sous un même toit. Ces dernières dizaines d'années, les circonstances ont fait que beaucoup de personnes sont venues ici en Suisse, ont émigré dans notre pays et s'y sont installées durablement. Certaines pour des raisons professionnelles ou économiques, d'autres ont été recueillies ici en Suisse suite à des atrocités dans leur pays d'origine. Je fais moi-même partie des héritiers de ces générations d'immigrés puisque mes deux parents sont d'origine espagnole. Et avant de pouvoir voter, de m'engager en politique et de devenir membre du Parlement, eh bien, j'ai dû passer personnellement par une procédure de naturalisation complète, alors même que j'étais née ici à Lausanne, j'imagine comme bon nombre d'entre vous ici ce soir. Contrairement à la rhétorique qui est parfois utilisée par certains partis politiques et aussi par certains médias, en Suisse, l'intégration des différentes communautés étrangères en Suisse est une réussite et je crois qu'on peut en être extrêmement fier. La communauté albanaise ne fait pas exception à la règle et compte dans ses rangs nombre de personnes engagées par le biais d'associations comme la vôtre, par le biais de médias, de partis politiques, mais aussi par votre implication au quotidien dans le tissu économique de notre canton et du pays. La communauté ne forme pas un groupe à part dans la société, mais fait partie intégrante de la Suisse et y contribue chaque jour. Faire partie à part entière de notre pays et s'être remarquablement intégré ne doit bien sûr pas empêcher les uns et les autres de se retrouver autour de leur culture commune, comme vous allez le faire ce soir à l'occasion de cette célébration. Malheureusement, je ne vais pas pouvoir assister au spectacle et je vais devoir partir maintenant parce que je suis attendue à un autre événement culturel ici à Lausanne, mais je tenais à venir vous dire quelques mots ce soir et puis à vous transmettre toute ma sympathie lors de cette fête nationale. Merci pour votre attention.